Do të vijmë flasim mbi heqjen e vizave midis dy shteteve, për këtë kam në studio gazetaren Razila Mislimaj. Razila, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndesi. Nëse do të bënim edhe një herë në përmbledhje, si arritëm në këtë marrëveshje midis dy shteteve? Në fakt ka qenë një vendim i Këshillit Ministrave ditën e djeshme pas mbledhjes së qeverisë, ka ardhur si propozim i ministres Olta Gjaçka, e cila është edhe ministrja për Europën dhe punët e jashtme. Në fakt Shqipëria i ka vendosur qysh më herët marrëdhënie diplomatike me Kinën, në fakt që në 23 nëntor të vitit 1946 ka mbajtur, le të themi, relativisht marrëdhënie të mira mes dy vendeve, por investime nuk është se ka patur nga Kina në Shqipëri. Prisje edhe një vend i madh dhe me një tregti, le të themi, me një ekonomi të madhe dhe aspirante për shumë shtete. Shqipëria i ka mbajtur larg deri diku investimet nga Kina, por dilet me vendimin se do të hiqen vizat për qytetarët e të dy vendeve, të Shqipërisë dhe të Kinës, që mund të lëvizin lirshëm mes njëri tjetrit, por në fakt duhet thënë se është një marrëveshje në parim. Parlamentet e të dyja vendeve do duhet që ta miratojnë në pas të hynë në zbatim për lëvizjen e lirë të dy popujve. Ajo që ka vlen theksohet, në fakt pasi vendimi ende nuk është zbartur dhe nuk është botuar në fletoren zyrtare, duke qenë se, siç e thamë, është ende në parim, por kemi marrë vesh që është bëhet fjalë për vizë turistike, pra qytetarët e të dyja vendeve nuk do mund të udhtojnë më shumë se 90 ditë brenda 180 ditëve në total, pra 3 muaj brenda një periudhe 6 mujore, por do kemi mundësi ta shohim me anë të grafikave se cilat janë kategoritë pra që përfitojnë. Është grafika e parë, nëse regjia do mund të më ndihmoj edhe një herë, bëhet fjalë për mbajtësit e pasaportave të zyrtarëve publik, pra do të kenë mundësi të gjithë zyrtarët publik nga Kina, po ashtu edhe nga Shqipëria, të udhtojnë lirshëm pa patur nevojë për aplikimin për të shkuar dhe për të aplikuar për një vizë, sikundër ka ndodhur deri më tani, por jo vetëm zyrtarët, edhe për qytetarët e zakonshëm, sikundër mund të jemi ti dhe unë, me një pasaport të zakonshme do mund të udhtojmë drejt Kinës, ashtu siç në fakt bëjmë edhe drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Shqipëria nuk ka qenë e vetmja që ka hequr vizat me Kinën, janë 13 shtete në total dhe do kemi mundësi t'i shohim. I kanë kategorizuar se cili shtet kush me 90 ditë lejen e qëndrimit brenda një kohe të caktuar, brenda një viti, disa shtetet tjera me 60 ditë, me 30 apo edhe me 50 ditë lejen e qëndrimit. Do kemi mundësin ta shohim. Para se të kalojmë tek shtetet e tjera, e the edhe pak më parë, duket se nuk ka pasur shumë investime kineze në Shqipëri prej disa kohësh. Mund themi se kjo është një pikëthese në marrëdhëniet e Shqipërisë me Kinën? Duhet të shohim në fakt se si do të pritet edhe nga faktorët politik apo qoftë edhe nga faktorët ndërkombëtar kjo lëvizje e re e qeverisë, pasi duhet theksuar se asnjë shtet me qasje perëndimore ose me qasje të fort perëndimore në Bashkimin Evropian apo dhe nga vendet e Ballkanit perëndimor nuk e ka bërë këtë hap, pra heqjen e vizave me Kinën, pra do duhet shohim, por patjetër që është në fakt një pikë kthese e fort për qeverinë shqiptare dhe kryesisht vendet që i kanë hequr vizat me Kinën kryesisht kanë patur në fokus lëvizjen e lirë, por edhe mundësinë e investimeve dhe tregtisë mes dy vendeve, me gjithë se është theksuar se është një bëjt fjalë për viza turistike dhe jo për viza pune. E mesa duket nuk ka qenë vetëm Shqipëria e cila e ka votuar në parim, por kanë qenë 13 shtetet të tjera. Në fakt, një moment pak sa i çuditshëm duke qenë se Kina ka qenë mbështetëse e Rusisë gjatë luftës që po zhvillohet në Ukrajinë. E drejt, në fakt në Europë, apo edhe në Ballkanin Perëndimor, janë të pakta vendet që i kanë hequr vizat me Kinën, pikërisht edhe për këto qëndrime të Kinës shumë afër Rusisë, aq më tepër tani me agresionin rus në Ukrainë. Në fakt, Shqipëria bëhet vendi 14 që i ka hequr vizat me Republikën Popullore të Kinës, vendi i parë ka qenë San Marino, pra janë
4 shtete, 3 shtete më falë që lejojnë qëndrimin pa viza të qytetarve në mënyrë reciproke në jo më shumë se 90 ditë dhe vetëm Mauritius me 60 ditë. San Marino ka qenë shteti i parë, pra qytetarët e San Marinos mund të thënë lirshëm në Kinë, po ashtu edhe Bosnjë-Hercegovina i ka hequr vizat me Kinën, brënda 90 ditëve qytetarët e Bosnjë-Hercegovinës dhe të Kinës mund të lëvizin lirisht. Shteti i tretë është Armenia, gjithnjë për gjatë periudhës kohore të 90 ditëve, ndërsa Mauritiusi me 60 ditë është një, le të themi, një fash pak më ulët dhe ditë qëndrimi më të ulta. Do të kemi mundësi të shohim edhe grafikën tjetër të shteteve që e lejojnë qëndrimin dhe kanë hequr vizat në mënyrë reciproke për jo më shumë se 30 ditë. Bahamasi është një prej tyre, i pesti pra në listën e shteteve që ka hequr vizat me Kinën, duke vijuar më pas me Bielorusin, me Ekuadorin, me Grenadën, Serbia vlen të theksohet, pasi është i vetmi vend dhe tani më Shqipëria nëse do të miratohet, që i ka hequr dhe ka bërë këtë lëvizjen e lirë, le të themi, mes popujve të dy vendeve, por jo më shumë se 30 ditë Serbia, sikundër në fakt ishin, jo sikundër ishin shtetet e tjera me 90 edhe 60 ditë. Këtu vlen specifikohet edhe marrëdhënia që ka Serbia me Rusin, siç e cilëson veten vllai vogël i Rusis apo vllai e cilëson Rusin si vllain e madh. Në fakt, i çuditshëm ky kufizim për Serbinë. Në fakt, jo dhe aq i çuditshëm, duke marrë parasysh marrëdhëniet që ka Rusia me Kinën, Serbia me Rusin, pra ishte deri diku e pritshme një hap i tillë, edhe duhet të theksojmë edhe faktin që Serbia në Europë, në rajon, është cilësuar gjithmonë deri diku si një faktor destabiliteti sa i takon këtyre qëndrimeve pro-ruse. Vendi i 10 janë Emiratet e Bashkuara Arabe, që po ashtu qytetarët e këtij vendi kanë të drejtën të lëvizin lirisht brenda një hapësire kohore 30, jo më shumë se 30 ditë, pra për të qëndruar në Kinë dhe anasjelltas. Bëhet fjalë edhe për tre shtete të tjera që në fakt e kanë një numër shumë të reduktuar, 15 ditë leje qëndrimi pa patur nevojë për një vizë, pra mund të udhtojnë lirisht brenda këtyre ditëve. Brunei, Singapori dhe Japonia janë tre shtetet. Shqipëria, siç e tham, është e 14-a, por vlen të specifikohet edhe njëherë se të 13-a këto vende që i kanë hequr vizat me Kinën janë shtetet të cilat janë shtetet kryesisht të vogla, pa një ekonomi të zhvilluar, të mirëfillte, që ndoshta pikërisht këta aspirojnë lëvizjen tregtare të lirë, një marrëdhënie shkëmbimi akoma edhe më efikase me Kinën, ndërsa sa i përket shteteve të mëdha, siç mund të jenë për shembull vendet properëndimore, Gjermania, Franca, apo cilëdo shtet tjetër i madh në Europë me një ekonomi të konsoliduar dhe me qëndrime të qarta properëndimore, nuk e ka bërë këtë hap. Duhet parë se si do të komentohet në fakt ky vendim qeverisë shqiptare në vim. Kufizime në fakt, nëse do flasim për 15 ditë, duken të pamjaftueshme për të bërë biznes, megjithatë, tashmë jemi përballë faktit kryer, 13 shtete kanë hequr vizat me Kinën. Razile, të falenderoj shumë për gjitha informacionet.